Po bëhet gati një vit nga fillimi i ndërtimit të sheshit në qendër të Drenasit. Qytetarët thonë se për zgjerimin e tij është dashur të punohet më shpejt. Kjo po duket mallësia e madhe se duhet, o të shtëpia që ngon garzu, kjo gjithë kjo shesh nuk e ka viu, ka vallë madh ai ne. Kjo jet më çet, po nuk ne kena pas kujt gjona diçka ngarkes, po kjo bllokut Drenasi ket me kët shesh. Çdo punë është në qytet e mirë. Çdo sen që ta punon shteti pun kryetari i komunës është sen i mirë. Për popull tonë është, nuk është për dikon, për popull. Zyrtarët e komunës së Drenasit thonë se deri tani janë kryer disa punime në shesh, siç janë ujësielësi, ndriçimi, kanalizimet. Sheshi ekzistues që ka qenë do të zgjerohet edhe në pjesë tjera. Deri në hyrjen të qytetit pjesën e sipërme ka bankat ku janë dhe ka komuna, do të vjen deri në këtë përfundim këtë pjesë tjetër, ndërsa edhe pjesa e parë ku qytetit që ka qenë e bashkuar me sheshin, po ashtu do të krijohet edhe ajo pjesë të shesh. Dhe do të japet qasje të gjithë banorëve për rreth, po ashtu bizneseve, edhe është menduar nga arkitektët profesionistë që mos të ketë pengesa, jo vetëm për qytetarët, por as bizneset të cilat krijojnë punë të tyre të përditshme në përpjesë që janë afër sheshit. Me zgjerimin e sheshit janë planifikuar më shumë hapësira gjelbruese, një amfiteatër, 20 lokale afariste, por opozita në Drenas e ka kundërshtuar që nga fillimi këtë projekt. Qytetarët e Drenasit endevuajnë për ujë të pijes. Ne kemi rreth 22 fshatra në Drenas që nuk kanë ujë të pijes. Kemi shumë rrugë cilat janë në gjendje tepër të keqe, e cilat i frekuentojnë qytetarët e Drenasit çdo ditë, duke rrezikuar ndonjëherë ndoshta edhe jetën e tyre për shkak të gropave tepër të mëdha. E nuk e shohim të arsyeshme që të ndërtohet një shesh për të katërt ose të pestën herë, përderisa ka projekte etike për qytetarët, të cilat nuk financohen nga komuna e Drenasit. Nga komuna e Drenasit janë zotuar se ky projekt do të përfundoj në pranverën e vitit 2025. Vlera e projektit është mbi 4.5 milion euro, të cilat janë kryesisht grante të fituara nga performanca komunale në vitin 2021 dhe 2022.